Pa bërë edhe një shtesë. Sot isha me Benetin tek kantieri i shkollës Ndremjeda, mes Shkodrës. Akoma nuk më hikën aroma e lagështisë, jo nga shiu, po godinat e vjetra, muret e vjetra, ka një aromë si të lagësh të brendshme, që është tipike e godinave të amortizuara të shumë vite më parë. Është e pabesueshme se si në Shkodër është i vetmi qytet i Shqipërisë ku jo gjen shkolla të tilla, po ku të gjitha shkollat i gjetëm të tilla 2 vjet më parë. Është e pabesueshme. Ajo që ata i kanë bërë Shkodrës është diçka që me dash me bë me kast nuk e bën dot aq keq. Nuk ja punon dot aq keq një qyteti dhe një komuniteti siç ja kanë punuar ata, që natyrisht nuk e kanë bërë me qëllim për t'ia bërë me të keq. Por ato shkolla për të gjithë prindrit, dhe këtu e kam me prindrit demokrat, çfarë duhet t'ju bëjnë më ata, se sa t'ju lënë fëmijët të baresin në për ato lloj shkollash, që prindrit demokrat gjithë pa përjashtim t'ja u kthejnë kurrizin dhe t'ju thonë për sa kohë ato lloj fytyrash do të na i ricikloni, do na i risillni prapë përpara që t'i votojmë në emër të Partisë Demokratike, të Aleancës Madhështore, të Kënetës Madhështore, harroni votën tonë se ne vetëm noc rrogun kemi për ju. Dhe du të bëj një përjashtim, ka vetëm një zonjë aty që nuk bën pjesë te kjo lloj për mua të pat. Ka vetëm një zonjë aty, për cilën unë kam respekt, se është gjë tjetër në atë listë, që është deputete aktuale. Të tjerët aty janë, nuk e di. Andej nga jugu thonë, birë Selmani nënës, këtë qaj më parë, da. Por nëse ka një vend që demokratët, për të gjitha arsyet që thash, kanë dhe një arsye plus që t'ju bëjnë ato që s'thuhet mund kokë atyre që janë paraqitur si ofertë alternative e kësaj skuadrës tonë, është Shkodra. Janë bëmat e tyre në Shkodër dhe është kontrasti katastrofik mes Shkodrës që ishte deri sa erdhi Beneti në krye dhe Shkodrës që sot çdo ditë mber jetë. Ka shumë punë, ka jashtëzakonisht shumë punë, po merr jetë çdo ditë. Sot për herë të parë pash liçenin e lumin atje kur hyra në Shkodër, nga e Majta. Se kisha pa ndonjëherë. E njëjta pamje ishte kur shkoi në Vlorë. Edhe kishte një bezë të bardhë, ishte shkruajtur me dorë Welcome to Vlora, një lec atje e varur, edhe në fakt nuk ishte Welcome to Vlora me det, ishte Welcome në një rrugic me një karburant në djath, edhe me një rrëpir në të majt dhe me gropa. Welcome to Vlora. Edhe Shkodra ishte një qamet, futeshe në mes 2 palë godinave, njëra më shumë tutë se tjetra, njësoj si kur më duke kur vija në Shkodrë si kur futesha në lanë. Te lana në Tiranë, ishte lana në mes dhe ishin godinat në 2 kratë. As liqen, as lumë, as kodër, as natyrë, qoruar sytë qytetit. Dhe pa piktur për këta tani, duan prap vota. Duan vota. Për Shkodrën madhështore. Për Shkodrën madhështore. Po qa është Shkodra madhështore e tyre? Cila është Shkodra madhështore? Me dash me pyet, cila është? Se s'kemi as Jozefinën këtu ta pyesim se kanë marrë, kanë mbyllë në burgun e listës mbyllur Tiranës. Cila është?
shkurt fjala, jeni krenar, kemi përpara disa javë shumë intensive, kemi një datë, kemi një votë, dhe kemi një mundësi, të gjithë shqiptarët kanë një mundësi, që kur ta marrim pasaportën, se pasaportën e Bashkimit Evropian ne do ta marrim, që kush do ta marrë në dorë, dhe në 11 maj votojë për atë pasaport, të thotë, e kam edhe unë investimin tim këtu. Kush do ta marrë në dorë, dhe në 11 maj nuk do votojë për atë pasaport, sa herë ta shohë veten aty ka pasaport do t'i kujtohet që ndërkohë që duhet ai the votën për atë pasaport e hodhi për bufin e knetës. E hodhi për bufin e knetës. Edhe për atë programin me qofte, me pizza, me gjithë llojet e tavave të dheut të malit, që në 12 maj do shtrohen në të gjitha rrugët e Shqipërisë, do mushet Shkodrat, gjithë trotuaret, i thash Benetit sot ore, duhet me i pastru trotuaret, se Bovaki i thash po fiton këneta dhe do mushen gjithë trotuaret me tava dheu, me krape, me njala, me vez, me qofte, me gjithë sallatrat e mundshme. Shumë faleminderit edhe herë gjithëve. Edhe mos harroni.